Por diskutimi është që të gjitha këto lëvizje po bëhen, por duhet të ketë një lëvizje katharsis, po përdor një term që është përdor dikur në të majtën edhe brenda PD-s. Lëvizja Saliani dhe ndonjë lëvizje tjetër e brendshme. E shikon si një rrugëzgjidhje dhe më jep një koment për lëvizjen Saliani. Atëherë, e majta nuk e bën dot se është pushtet. Ditën e parë që t'i nga qeverisja, do t'a bëjnë ata se janë detyruar. Nuk janë gjithë si Rama, por duke qenë pushtet, nuk bëjnë dot lëvizje të brendshme. E djathta, ka element saj, për shembull Arbër, jo më pak se një muaj më parë, kur kishim mbledhjen e Këshillit Kombëtar, një muaj e gjysmë më parë, unë dërgova propozim me shkrim, bashkë me një grup kolegësh. Jo, po s'ishte vetëm aq. Ishte dhe purifikimi i Partisë Demokratike. Nuk mund mbajnë pozicione drejtuese njerëz të lidhur me tendera përmes vetes tyre, familjarëve të rrethit parë tyre me qeverinë. A u themi shqiptarëve që kjo është qeveria më e korruptuar në Europë? Nuk mundet që përfaqësuesit më të lartë të gjitha pozicioneve të kenë lidhje financiare me të, sepse kjo e komprometon, i nxjerr në një stad tjetër që quhet mercenarizëm politik. Dhe unë mendoj që është parimore kjo gjë. Ua kërkova. U votua çfarë ndodhi? Është miratuar në parim, është premtuar integrimi i saj në rregulloren e Partisë Demokratike. Kjo ishte përgjegjësia ime, duke u bazuar në atë çfarë bindja ime më thotë se duhet për momentin, sigurisht dhe kërkesat e demokratëve. Tani është përgjegjësia e tyre që ta zbatojnë, ta ndjekin, është përgjegjësia e demokratëve që nëse kanë raste të tilla t'i bëjnë publike, t'i referojnë se i bëjnë der vetes vet. Apo jo? Pra ka brenda Partisë Demokratike element që reagojnë dhe nuk duhet trokasin për çdo gjë. Zoti Saliani ngriti disa pyetje publike, të cilat në parim i kam mbështetur, por zoti Saliani nuk ka bërë një ofertë politike. Pra ka ngelur te stadi i konstatimit. Deri në këtë fazë nuk di çfarë të them.